Nderuar deputet. Më fal Antoneta, është Pirindreu. Pirini fjalën, jo Antoneta se. Po. Spari desha të theksoj që jam pro ratifikimit marrëveshjes mes Këshillit Ministrat Republikës Shqipërisë dhe Republikës Federale Gjermane për bashkëpunimin në fushën e energjetikës për shpërndarjen e energjisë elektrike, sikur se do të jem pro për aq kohë sa do të jem në këtë kuvend, të ratifikimit çdo marrëveshje që ndihmon qytetarët shqiptar mes Republikës Shqipërisë dhe çdo republike të Bashkimit Evropian por dhe jashtë. Sipas traditës, duke parë dhe parafolsin, por edhe në këto gati një vit e gjys që ky kuvend është hapur nga shtatori 2017-s, edhe unë do të përpiqem që të jem paq mendit mërën arenit ditës, sa që kanë qenë gjithë kolegët të mitë dhe të mazhorancës në këto 16 muaj që ky kuvend ka funksionuar. Sot është 21 marsi, një ditë largë nga 22 marsi, ku 27 vjetë më parë, qytetarët shqiptarë, për herë të parë pas 25 vitesh komunizëm me votën e tyre dhe vullnetin e tyre të lirë, hoqën nga pushteti Partinë e Punës Shqipërisë. E theksoj Partinë e Punës Shqipërisë, sepse komunistët, me të thanë drejtën, nuk i hoqën dot nga pushteti, të shpërndarë gjithandej në përforcat e ndryshme politike, kanë qeverisur Shqipërinë edhe në 29 vjet post-komunizëm nga dhjetorin 90-s deri sot që ne flasim. Pashka se herën rojnë gjaketat, herë ka përsejnë ilberin. E ku jemi sot 29 vjet pluralizëm dhe 27 vjet pas zgjedhjeve të para të pranuara nga gjitha aktorët dhe faktorët politik të rrëzimit të PPSH-s nga pushteti, pra 22 marsit 92. Ikra është në sallë, nga krahu tjetër është gjysma, para kuvendit protestues që me drejt jam me ta për të protestuar sot kundër qeverisë tuaj dhe nesër kundër çdo lloj qeverie që pasi ja merr votën me mashtrime, tallet me ta dhe i përbuzë dhe u kthem kurrizin. Jemi sot 27 vjet pas zgjedhjeve të para, të cilat bën përmysjen e madhe pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë lart, me një drejtësi që disa thonë do ta bëjnë të mirë e disa tjerë nuk i besojnë. Jemi me një sistem politik të kapur prej fyti, të votuar me bilbil nga këta që ishin në këtë sallë në 2008 për t'ju shmangur ballafaqimit direkt që në këtë sallë të vinë ata që e meritojnë votën e qytetarëve shqiptar. E pash që kryetari i grupit të mazhorancës foli për kodin zgjedhor. Për mua duhet prish sistemi politik që në prill 2008-s largoj të zgjedhurit nga zgjedhësit. Atje për jashta, flasin emër të poplit. Këtu mrena, flasin emër të poplit. Pse kemi kaq frikë të poplit? Tre palë zgjedhje që i fshihemi votës së këtij populli. Hym listat si struci dhe rrisim servilizëm edhe kur jemi në pushtet, edhe kur jemi në opozitë. A kemi me gjithmonë vullnet për t'i çuar të zgjedhurit tek zgjedhësit? Kjo është një thirrje imja që do ta votoja me qef ndryshimin e këtij sistemi zgjedhor. Bollën i tallë me shqiptarët, duke ndrruar qargjet si enda cak me trashta 4 vjet mashtroni një qark, 4 vjet mashtroni një qark tjetër. Nëse me gjithmen në këtë salë ka vend, vetëm për ata që votojnë qytetarët, duhet t'ja japim këtë mundësi qytetarëve që ja o kemi frenu me ndryshime dhe me ligjin më bastard që ka pas ky vend në 29 vjet post-komunizm. E ndryshum për hesapin tonë. Edhe për ju që jeni sot mazhorancë, ju ka vënë rresht për të pranuar ministra njerëz që s'kan qenë në fushat me ju. Ju ka vënë rresht se ju trem me emrin listë, je i tretit të çoj 13-in. Dhe vinë këtu njerëz që s'kan asnjë përgjegjësi politike dhe ndaj socialistëve të nesëm, që ju kanë dhënë votën për të qenë sot mazhorancë. Edhe këta të mit. Një vit e gjysmë kam kërkuar nga bashkëkryetari, çfarë bënin në reformën zgjedhore? Belbzon dhe nën tavolinë, sepse ka halë se zdalin deputet një grusht, servilës që jalgaviten si kërmi, para paradhamës kryetarëve të partive. Doni që ta këthem në të salë,
si sall e atyre që realisht janë me dignitet, kanë pigment politik, kanë kurajo, kanë moral, që ta kritikojnë dhe qeverinë kur janë në majorancë, ta kritikojnë dhe liderin opozitës, kur nuk sillet siç duhet sillet për interes qytetarëve. Hajde pra ta ndryshojmë ligjin. Ky është vullneti. Këtë presin qytetarët atje. Flasim sot në emër të votuesve tanë, në emër të kujt votuesve, më thoni të kujt zonë elektorale dhe 80% i kësaj salle kujt qytetari i ka dhënë dorë. Kam 16 muaj në këtë kuvend. Më zhduk vetja jashtë mode kur kam folur një herë në një seancë 5 minuta jashtë rendit ditës për dy probleme lokale, për djegjen e plehrave të Lushnjës mes qytetit dhe të Grabianit. Dhe për transferimin e spitalit Lushnjës, që sot është ndërruar në një poliklinik të një qyteti me 220.000 banor, 160.000 votues, rreth 6 në Shqipëri. Qeshën gjithë sepse thanë, ç'ne ky i prapametur që flet për hallet e atyre nga kar. Ne bëjmë politikë të madhe, ne flasim për NATO, ne flasim për atomin, ne flasim për armë përthamore. Jo, nuk në ka zgjedhë për atë punë. Ka qenë ndryshe deri në 2005. Na e kam theksuar edhe në 22 dhjetor, 23 dhjetor në këtë foltore, që deputetët, deri në 2005, nuk lini se bep e gjenazë pa shkuar në zonë, sepse kishin halë në herës tjetër. Tre palë zgjedhë e keni bërë deputetët, si kurse, menojnë që këta karrike këtu përkasin vetëm atyre. E kush e bani këtë ligjë? Ka që islami ju që ka përcjellë këtë nga ne, i liru smajli janë që sot ka arke ju. E pse e bon? Disa kishin qef që të forconin pashalikun mrena subjekte politike, të tjerë menuan që ky pashalik mrena forca politike dhe të nashkoj për shtatë kur të vim qeveri. Që ta bëjmë 20 milion euro i kilometrë rrugë, mos guxoj kur kurse, unë e di që si jenë as ju, as ne, si jemi të gjithë lojë. Unë nuk marë përsi për në pluralizm përgjësia është individuale. Folë për Bashën, folë për Berishën, folë për këtë keshje. Mund nuk me presionan absolutisht as Spaku, as BKH-ja, as Prokuroria, sot dhe sa të jemë gjallë. Duhen shqiptarë që me gjimen ta qtirojmë këtë vend nga kjo kapje prej fyti, që të mos ketë butak të manikin, ngrejmë dorën si Kolçuk. Kjo është dhe arsyja që Mr. Murrizi nuk u vunë resht. Unë për të mos qenë ushtarë kam shku shkollë lartë. Nuk vihem resht. Edhe im lef për t'i thy hund të atyre që hartuën sistemi 2008-ën, është mos dorëzimi i mandatit im. Unë vi këtu për të përfaqësuar ato 17.000 votues që nuk votuan për ju, edhe pse ishte 8 ditë fushat, edhe pse në kushtet barabartë, edhe pse është herë pare për të blerë ato vota. 18 palë zgjedhje ka kalu ky vend, 9 palë zgjedhje të përgjithshme, 2 referendume, 7 palë zgjedhje lokale. Përveç natë e dyshit, dy palëzjedhe tjera janë pranuar nga gjithë ata që kanë marrë pjesë. Kush? 2005 dhe 2013. Pse? Se humbësit e pushtetit kanë ikur të mopër. Asë një palë tjera, më gjeni një palëzjedhe tjera që nuk janë ankimuar, që nuk janë anëtimuar në këtë vend. Unë nuk them që ikni ju, e të nërohen këta këtu, 10 apo 15 sa në këta, apo ata që ishin, dhe të vinë sa tje që u përzun me votë në 2013. Jo. Të hapin listat, të auqojmë zgjedhjen e zgjedhësve, të votojnë ata që duhet jenë në këtë salë si profesorë qytetarëve, të votojnë qytetarët, dhe pastaj hajde të bëjmë politikë. Edhe kryetarët e partive do të binë rahat vetë. Do të binë rahat vetë se do t'ju shuhet numri servilëve që i rrethojnë. Do të binë rahat për vetë tyre se do të qeverisim me dignitet. Nështë do të rrinë 8 vjetë, do të rrinë 4. Popli thotë më mirë 5 ditë e gjelë sa gjithë jetën e shtruar. Ndaj, unë, por besoj që dhe kolegë tjerë partizë demokratike, edhe të levizë e socialistë për i degrim, do të japim atë votë për të qëtërëjons këtë sistem nga pashaleku i sekretarëve të parë. Dhe e në nëndëritën kemi pas një sekretarë të parë. Pas 2008 su bon 3 ose 4. E, po tjenë listat e hapra të të shikoni ju, ata që ngrihen dhe flasin emër të popullit, kur s'kan taku popullin në jetën e tyre? Kur si kanë hapë telefonin një qytetari? Pse s'gjojnë këtu që të flitet, ju premtuat që do t'ja ulni 20% të veshën energjisë elektrike. E ulni pra. Unë jam dakord me ato qytetarë dhe me Partinë Demokratike për çdo një subjekt politik që kthehet ata në protestë. Po jo që të lironi karriket ju, e në vend të tyre të vinë ata që ishin. Jo. Ata atje duhet dalin protestë sepse sot e paguajnë 20 lek më shumë energjinë elektrike nga që kanë paguajtur. Duhet dalin protestë sepse sot
Ata e blejnë naftën për traktorin 1900 lek litrin, siç e blejnë ai që ka benzin 100 euro. Duhet dalin protestet mos derdhë të qumshit në rreth rrotullimit të Lushnjës. E anëlloni atë ligj mbrapsht. A dini që 4 litra qumësht sot fermeri Lushnjar e shet, më pak se sa i litër ujë që mushet në për kanalet e pistat këtë vendit dhe shitet me marka ujë mretror, ujë prallor, ujë kudion. 250 lek litër qumësht, 1000 lek litër ujë. Por se vetëm këtej që kanë ta hajdutët, unë kam thonë dhe herë tjetër, edhe mes jush, edhe tek ligji i dekriminalizimit. Ka kriminel nga gjitha anë, ka hajdut nga gjitha anë. Ta shikojmë atë spakon dhe bëkehen. Do t'ju dridhen legjet e kamës dhe ishë pushtetarve duje. Unë kam pritë që ta bonit atë punë, nëse do t'kishtë drejtësi, edhe për ishë pushtetarve që gjatë viteve që ishë në opozit, i keni akuzuar, në është edhe me drejt i pjesë tyre. Por qëfar nadhe? Avash, avash, na i punësuat i nga një, edhe dy vete kanë ngellë gjithsej, nga gjithë kabinetit, 2005, 2013, dy vete kanë lënë pa futë në punë. Pse në kjo loj hipokrizie që kur jemi në opozit, themi rusë pa traktori, hajduti, pranga, dhe sa vim pushtet, bëjmë flirte. Ekonomia e vendit nuk ka nevojë të lexojmë as lloj raporti, më mirë se kush do tjetër e shikon eksodi që çdo ditë shqiptarët e braktisin këtë vend se e shohin pa shpresë. I premtu 300.000 vende pune, 306.000 refugjat për 5 vjet. I premtu se do t'ja hiqni të veshën e ushqimëve bazë, jo. Unë sot shoh që edhe nga ju, ka njërë skurajosë që realisht duhen të qërëjosin këtë takosje të heshtje që ka kapur politikën shqiptare dhe që realisht është për mua nana gjithat kjeve. Gjitha institucionet në një rubrik parlamentare e kam nana në këtu. E kur kjo nana është e infektuar, se nga këtu dalin që gjitha. Absolutisht nga pak infekcion do të kenë gjdo loj prodhimi që delin nga këtu. Edhe kriminellet ordinere dhe me kollare hatër të ligjin a era në këtë kuvend. Unë kam qenë deputet edhe 97-2001, kur nuk pat zgjedhje. Kur nga ura e Rogozhinës, dhejnë në Ksamil, në Kondispol, partia demokratike nuk vundi do të kandidat. Bandat bani ligjin dhe i mushtin kutit nga 110%. Ka patur të komunist, enverist, ilhtarët, Stalinit, të Mao Tse-Dunit, të Miloševiqit, por kur hajdut batanish, kur trafikant, kur tutor, ju në e prut me këtë ligjin e famë që një kur e botë në 2008 në thatë ju do të sjellim intelektual në këtë salë, kuj keni? 19 vete ka në lanë salën, qa kanar kanë voturë këtu, kur qifti ambasadorë dhe rokën qafat e në lojsh, edhe me pranga nërduar. Da e unë them që për ligjin zjedhor duhet i qojmë zjedhur të këzjesi. Hajde, ngrihmi mbi karrike tona dhe masane kanë drejtën morale, njërzore, ligjore dhe politike, ata që do t'une në këtë salë të flasin realisht në emër qytetarëve. Në emër qytetarëve, në emër votuesve tyre. Jo në emër të popullit. Sa herë që ndjojnë nga të mitë nga të gjujtë njerëz që flasin në emër të popullit, sinqerisht njëhem keq. Më kujtohen gjyqjet e 48-s. Gjyqjet deri në 90. Monizmi flet në emër të popullit. Dy fjalë për hajdut ligjet mes kësaj sale. Unë nuk besoj që ekonominë e këtij vendi, milionat e taksa paguesve shqiptar, i kanë bërë as militantë të tuj, as militantë të tanë. E gjithë e keqja, gjithë grabitja miliarda euro nga ana dhe ishi deri sot, ka arë nga kjo salë. Drejtësi së re që do të kryojë, që u them që mos hargjojnë pare për burgjet. I kanë bërë vetë që kjo e qofë dy palë burgje, me dy kampës e me super villa. Të lojë 10 përgjet të këshati ma të antegut, edhe 10 përgjet të këshati që është në lalësë. Përveç biznesmenve, që e kanë me djerës në tyre dhe t'i gëzojnë, pjesa që ka dalë nga kësallë, që si ka thonë njëri punë e marë, që kur nuk ka pasi licencë në 29 vjetë pluralizm, asë për shqytë s'kjoftesh, që s'ka pagujt një lek të atim në shtetë, dhe që ka një mbët hale, ka dhe hale për macet, lejë 6 muja fatë dhe i thuj, zotri, urdo ku e ke burgun privat, se dhe në burg kanë kosta ata. Nëse qojmë hajdutët në burg, tjeni të bindur që 200 euro në ditë dhe ka kosta një nga ta, se e mësu të rojnë mirë. I kam bëshë kjo e qovë vetë, një burg e kemi këte me dy kapanone, edhe një gjitë lalëzit.
ta rrethojmë, drejtësia rreth rritë e kdera, dhe di thotë, zotëri ti që po delë ku punon deputet? Sa vjetë ke deputet? 25. E ke fillu me 84.000 lek vjetë a rogën, 92. Sot e ke 800 euro. E zajmë që ke hangër vetëm, ke jetu me oksigen. Si e justifikon ti 3 milion euro i vilë, tu e 3 atim ato? Rrimë burgë shpitate. Ne edhe më lesë i kam po burgjit vetë. Njoj nga këta, nuk du t'i them kazan, po nga këta zetorë që shpërndajnë pehen si kotë foragjeres, janë këta call center shkryjësit, Facebook shkryjësit, ca që nxjerrin foton e Kim Kardashian e emër qeni, ca që nxjerrin foton qeni dhe emër e Kim Kardashian. Janë këta kokë qorapet që fshihen pas Facebookut, që du në bëjnë militantin, du në bëjnë nërshim, që du në bëjnë si ku i din gjitha, që ore zotëre nuk ka si halë mështu Murrizi pse e ka majtë mandatit. Mandatit nuk më ka bërë pështjesh kur se kam qysh 80-tartë 90-tës që mere me politikë dhe mund ka majtë në këtë salë, aqë herë sa kam qenë, vota atyre njerëzve. As jam enda cak që të breth nga i qarë në qarë tjetër, as e kam ruar një herë të marë me politikë përveç asaj zone ku e kam filluar aktivitetin tim në 80-tartë 90-tës. Nuk bëj liderin, por jam këtu për të folë në emërt atyre që më kam besu me votë. Kam guzuar edhe në 2005 kur pash që servilizmi më rëndalojt, do të më zirë të jashtë. Po, kam dali pavarë. I 100 herë, po të më kthehet, kohë i 100 herë do të bëjtë jeni veprim. Nuk e dërëjt do të reshtim, pra ne kam artë të këpartijet dhe më dikit. Ti shë për reshtë në 89-90, në Amizalia, për ndanë dhe tesët e partijës, si të lonat e djallë. Da ju bëjë thire që asë mos si shikojmë barë dhe zi, asë mos e qëmëni vetëm pëse sot jeni në pushtet, që gjithë pjesa ju janë si enjë, jo zëtë. Dy ministrat mërënë që vje kanë ikë të lidhur dhe të implikuar me drogë nga ju kanë qenë. Ina e thatë që është kampion, tjetëri deklaroj paranërën seancën e parë që ban betimin që nëse deli fije letër për mu, unë jabë dërejnë. Ri pare se njërës të mdhejtë këti kombi, në flijohen, e të shkojnë drejt litarit, apo plumit, hajde të bëjmë i gjëtë mirë, që ti shpëtojmë dhe ata, të shpëtojmë dhe vetën, ti shpëtojmë dhe shqiptarët që për çdo ditë politika kërkon ti trajtoj si argat, si zmeqar, si mbrojtës të interesave të tyre dhe vetëm për karrikat e tyre. Do të kishte shumë e shumë herë më shumë qytetarë atje, po ti kishim thirrë qysh në kohë. Ne si opozitë, për gjitha gabimet që keni bërë ju, qysh ditën e parë që vund kamën në këtë majorancë. Por mirë ai që mendon që ja u hedh kollaj qytetarëve dhe e shef që ata qytetar ka qef ti trajtoj vetëm për të marrë këtë karrikë që ashtu mbrapa me. Dhe pasit mori karriken, t'ju kthej kurrizin. Por mu, si mështu Murrizi, por ju, dhe ju qytetarë që në ndihni, nuk kam as i halon se njojnë në për këto, thash, që baptorat e Facebookut, nuk kam as i halë timi. Kam 29 vjetë që nuk i kam marrë një lek tender nga parat publike. Kam aktivitet privat. Kam 29 vjetë që s'kam i lek bosh në tatimet e këti vendi. Me gjeni një koncesion, një leje, një flirt, një abuzim me pushtetin kur kam qenë dhe sot prej viti gjysë që jam në këtë fërdore. Më gjeni një tender, ma gjeni një lidhje, po mu ma mëllët atë universitet që kisha, tyre që flasin emër të poplit, ja datë 15 nëntorë 2017, si datë licenësën. Ditën që cili do nga ju këtu, nga Facebook shkrusit, nga ata që bëjnë goren për jashta, të gjeni një lek nga aparat publike që ka marrë Mr. Murrizi, do ta djek mandatin këtu në këtë sallë, në këtë foltore. Ndaj hajde, ngrihemi mbi interesin ton personal, mbi karriket, nuk është çemëti masën, nëse s'ke kemi gjithë ne jemi sot këtu. Ata që të vinë në emër të qytetarëve. Ky është konsensi im, zoti Balla për kodin zgjedhor. Për çdo lloj artifice tjetër. Jo ti bëjmë komisioner floka çorrela, po ti bëjmë flok të zez. Jo ti bëj artifica që secili ka dashur i karriket e veta. Kodi zgjedhor ka një ndryshim. Hapim listat që qytetarët zgjedhin profesorët e tyre. Dhe në këtë salë të vinë ata që vinë nga vota qytetarëve. Ju faleminderit. Faleminderit, zotin Murrizi. Fjala për zotin Dreut, përgatitet zonja Dima.